Përshëndetje për të gjithë shikues të televizionit DTV. Sot është 28 nëntori, dita e festës së flamurit, dhe ne kemi dalë këtu në sheshin e Prishtinës për të dëgjuar urimet e qytetarëve tonë. Nëntori, 28 nëntori, është dita e lirisë, së do të shpallim gjithë pavarësit, motra Marigo në qëndisi flamurin të në smajgje molli e ngriti në vlurë. Bravo, e ti? Edhe në si kja. Hajde, thuje. 28 nëntori është dita e lirisë, do të gëzojmë gjithë pavarësit. Mutra Marigone qipi flamurin tërë, i sfalë që mali e ngriti në vlurë. Falin më ndirë. A për në dhënja? Po. 28 nënturi është ditë e lirisë që nasolli gëzim gjithë shqiptaris. Flamurin tërë në që ndisi Mutra Marigone sfalë që mali e ngriti në vlurë. Shumë falin më ndirë. Pandirë. 28 nënturi, festa flamurit, me këtë festa e shqiptaris. A ja uronë gjithë dhe shqiptarve? Po. Ja vëraj. Urime e dita e flamurit 28 nëntorit. Falim dirit që. Uroj gjithat mirat në jetë, të jem sa ma të bashkuar, të jem sa ma unik në mërzete. Qikaq. Qa kemi pa për fest? Për fest, kemi auru të gjithë njerëze, festet e nëntorit. Shëvej gjithë pëptët shqiptarë, primisim tjetës, kushte ma të mira, shëndet, faleminderit. Një urim për të gjithë shqiptarët anë e mbar botës. Gjithë shqiptarëve ju uroj ditën e flamurit, gjithë të mirët, edhe e kam ndërmend me shku me festu në Vlorë, pas bë zoti emër. E për vjet shkoj. Qysh e kalon? Jashtëzakonisht bukur. Ka vene atraktive, ka ku me dal, ka ku shka ki me pak, me vizitu, me fol njerëz që ja dojnë të mirën shtetit shqiptar. E pse në Kosovë se feston 28 nëntorin? Nuk e di pse. Ka shumë rrethana pse se feston. Pse atje ka krenari. Dihet kur është bu 28 nëntorit, dita e flamurit, aty e ka bën me vështërsinë të mëdha arhitekti Ismail Qemali. Kam respekt ndaj tij që e ka formuar shtetin shqiptar. E shka pas shumë ka pas vështërsinë deri ka ardhur deri atë. Edhe ato prej po dihet pe kujna. Gjithat mirat njëtë, ju urojmë që të kenë ma shumë ligjë të fortë për neve, për këtë dhenë se me pasë ligjë me koni fortë, si në shtetet e jashtëme, po do me thamë, vjeshtë do se në regullë, po këtë sefte ligjë nuk ka, ligjë në shtako, po s'ka respekt, s'pe respektoj njështë. Nëntorit, një urim për të gjithë shqiptarët për 28 nëntorit, ditën e flamurit. 28 nëntorit është dita me modhe kombit shqiptarë. Jo të shtetit Shqipëris, për gjithë shqiptarëve orë në mund butës. Prandej në kohën e kalume në e festojshim si më sheftë. E tash me që është hapur, tash më shumë më pak për festohet. Pse? Pse, njerëzit kanë tash orientime tjera. Nuk janë mo me atë patriotizmin që e kemi pas, e kemi një Shqipëri, nanë e kemi këtët modhe, e kemi edhe na umënojshë me festuhe më sheft rëzhimi tonë. Por të ashtë që krejt është hapur, po kush nuk mërzitet. Qështë festoni jo personalisht 28 nëntorit? Personalisht me naj pije, me naj qef, me shok. Një urim nga ti për të gjithë shqiptarët anën bombardë botës për 28 nënturin. Ajde urime të gjithëve, më spajt pa që në shëndet, lumëturi, sukses dhe bashkim jetë, bashkim pune, bashkim ekonomie, bashkim bregdeti, bashkim jetë, gjithat mija të gjithëve atyre që janë këtu, por edhe të gjithëve që nuk janë këtu në diaspor dhe vendet të ndryshme ku do që ka shqiptare. Ndërëm që feston dhe 28 nënturin, apo më të regan? E përtajsh, kësa e radhi ka radhi ditë e dille, jemi në shëtitje, presim që ka po banë shtetin këtë drejtin nëse thretë në dënë i farë levizet të përbashkët, për ndryshe, ndashta duhet mja mësyr Shqipëris atje të vendi ku festohet për një me. Një orën për të gjithë shqiptartë, që qa ju thu? Ju dëshëroj gjithë mirat, paqë, shëndet, lumë të ri, siguri, dhe të vedisohen pak ma shumë. Në të gjitha aspektet e jetës, dhe uroj që mos ndodhin këto fatkesi cilat kove të funët për ndodhin shqiptarve qytetërisht. Si
si e festoni festën e flamurit? Po si gjithmonë festën e flamurit është një fest kombëtare, e festojmë vazhdimisht me familjar, me miq, me shok, dhe i gëzohemi kësaj feste, ardhës së kësaj feste, bëjmë dekorime, vendosim flamurit kombëtar, po dhe flamurit të shtetit të Kosovës, dhe jemi të lumtur që kemi këtë fest gjithë kombëtare. Çfarë urimi ju të bëni 28 nëntorit? Ju uroj shumë sukses, punë mbar, dhe t'jenë me shëndet të gjithë mirë. Si e feston ju festën e 28 nëntorit? Po i thom drejten me kënaqësi, se është 100 vjetori i flamurit shqiptar atje, edhe dalim shëtisëm pak që tu me shoke ku ta dhjunë. Ju uroj gjithë shqiptarve festën kombëtare, festën e ditën e flamurit 28 nëntorin, me shpresë që do të kthehet edhe një herë Sali Berisha në Shqipëri si kryeministër. Kjo është dëshirë jemja dhe ju uroj gjithë shqiptarëve që kjo të ndodhë, sepse mendoj që ai njeri është i veçantë. Mas rrugoves vjen Sali Berisha. Një urim për gjithë shqiptarët anë mbar botës. O, urime për krejt shqiptarët, isha Allah sa ma shpejt, bohëm krejt bashkë. Së për dinë rrishë që në për ma shumë. Që festoni ju festën e... Po, gjithë e kena festu, me flamoj, me vizita ndryshme, me aktivitete shumë mirë. Pa dyshim se kjo 28 nëntor, mu më do këtë ma ndryshë prej momentit kër është shpal 28 nëntori për 1912-ës. Është të i gjithë shqiptarët me ofër si pas regullave, është të i gjithë shqiptarët me ofër se kur doherë bashkum. Shë që veç me kitë qeverin e re, do me thonë ka fillu një punë në madhe të upo për me u bo një farë loj bashkimin nësë Kosovës dhe Shqipërisë dhe trojeve tjera shqiptarën. Shë që peshon një start mirë dhe besoj dhe uroj gjithë shqiptarët dhe qeveritë dhe tashme dhe tanjeshme që me fillu me kitë hapë dhe është të shku mirë. Që që festan të fejse në stëtë të ndërë? O, unë e bëj apel që gjithë kushën në familje të veta me ja u përkujtu familjes, fmive, sakrificën, kontributin e shqiptarëve me 28 nëntor. Jo të festohet, nuk dim që atë festohet, vetë si festë ta marrim, mirë po kjo është më shumë se festë, është një sakrificë e gjithë shqiptarëve. Urime të gjithë 28 nëntorë. Zgjua pavarësinë. Një urim për të gjithë shqiptarët anë mbar botës. Faleminderit, faleminderit. Urime të gjithë shqiptarëve, janë ku janë, festën e flamurit. Ju që festoni festën e flamurit? Po, na festojmë vimi jashtë, si gjithë popullit shqiptarë. Kini arë për me festu këtë në Kosovë? Jo, do të kthehemi, se ashtu e kemi. Po, ju një urim për gjithë shqiptari të anë mbar botës? Faleminderit, urime gjithë shqiptarë anë mbar botës, urime 28 nëntori, dita flamurit, dita pavarësis. A i thashtë gjithë... Që shpo kaloni këtë në Kosovë? Si në vendindja, shumë mirë. E ju zoj? Urime gjithë shqiptarëve anë mbanë, shala e festojnë me të dashurit e vetë, shala Kosova e shala gjithë me të mirat, që me thonë. Kur vini e vetë, shala e gjoni ma mirë. Po që ata përdu me thonë. Falderit, shumë ka dushimi. Mirë. Bashkuar si që ishqen Skënderbeu dhe Demjasharit, bashkuar gjithë shqiptarët.